Është ky fshati Pagarush. Është fshati Pagarush i cili sa të ka ditë zije për arsye se ka vdekë Bilbili i Kosovës. Në gjmi e Pagarusha jeni duke parë vendlindin e saj pikrisht vendin, shtetien, se vendin ku ka lindë në gjmi e Pagarusha, vendin ku ka lindë dhe është shkollu. Për në gjmi e Pagarusha është një simbol i muzikës dhe i kulturës këmëtare. Këtu po shifet vendin një pjesë, vendin, kjo shpi është e rinovuar tashmë, në prënësi tjetër kojnë, mirë po përnë është vendi në të cilin ka lindë. Tu shifet një piesë me gurë, e ca rrujet, rrujet si të shikimi kulturore në gjmi i Pagarushës. Nështë shkolla, fillore mes me ullët, e cila e mbanë emrin e babajtë në gjmi i Pagarushës, Vesel Pagarusha, i cili ka qenë një ndër patriotët më të shquar televizës këmëtarë shqiptare, sepse unë ndër të parët që e soli abetarën Shqipin nga Shqipëria. Pro lavdive se Pagarushës, lavdive të gjithë patriotëve këmëtarë që kontribuan për qeshtin këmëtare. I cili dhe të përshoj me përjetësi legenda muzikës popullore e modhja në gjmi e Pagarusha. Nga antarët e familjës e në gjmijës të cilët janë tuk e pregaditur varin. Vesel Pagarusha, ton kemi drejtuar në kësaj shkolle, i cili do të në rëfen rrëth jetës dhe veprimtarisë e Vesel Pagarushës, prindit e në gjmijës dhe në gjmijës të në përgjësi. Falemderit e da. Atër falemderit dhe juve që në dalim për të angushluar me këtë ditë, jotë mirë zakonëshme, por sot pëndohemi fizikisht nga zonja e madhe në gjmi e Pagarusha, e cila është një zoj për tej për masave të fshatit apo të komunës, por me karakter komtar, me të cilën burëmi që jemi pjesë bashkëfshatare e saj, e shtu me radhë, një kësisht të gjindëm këtu në shkollën Vesel Pagarushën e Pagarushën, dhe një kësisht shkollën ba nëmëni me babajtë në gjmi e Pagarushës, Vesel Pagarusha, të cilin emërën në bajmë me kranari dhe epitet të lartë. Andej. A betarën e parë, Veseli ka sirë në Kosovë së bashku me Agja. Si që ujë Agja? Agja shukë me Mehmet Kasnisë. Lagjës Laca jo, e? Jo, Lagjë Rejgja. Rejgja jo, po, po. Edhe, pasë qërë të fjeqë, ka qënë këtë veprimtari fuar, po tani edhe bia, edhe u linë të edhe e këra shkollën të luar më nëshirë. Manina, jërë kua ka ndonë përshinë, po e modhe akone një, shumë e modhe. Akone njëri që në ka që këzonë në Jovic, Jovic, komunë më nëshirë. Po në Gjermonionë, ja kom po harin, një vizë pashurës në kancelatë i Jugoslavijë. Ka rronë, më ka po me gjeshtë, hajde kote, kërkova, e kishë po të që më pagarë. E kini kanëtarë shumë një gërë po, atë në e që pashurës në të ka të zëmë të shka përta, shumë një.
nga ka qënë shumë, në qëra ka në të i pas ka në dhe ma shkurt është ka qënë shumë me mëllë për njeve. Jini krenar jo që e kishi bashkë vendasë? Na jini krenar që ja ka linë të duë, e ka bërë shkullën të duë, edhe ka shkullë e ka tekti në fond, e ka qitë të kajtë, edhe e përtarijin e vetë, Bërbëli Kosovës, Bërbëli Kosovës. Ne qenë më mbërë në diqë të kalëzajtë. Ju lagjës Regjajve? Regja, Abdullak. Abdullak Asnici, nga fshati Barë, po kënë të rriste bërë nga Abdullak Asnici, nga fshati Barë Barush. Sigurisht edhe se liberomi, pas ka qenë i lagjës juaj? Se liberomi bashkë do në gjarë me vlapës me me ju do një zjarë, po. Do në gjarë. Edhaj një farë mënyrë ka qenë? Edhaj, ka qenë edhaj, që fakulteti i neve djetër ka qenë sharkia, ka qenë muzika. Na nuk ka pasë atër fakultet, po ka pasë muzikin që kena ditë kënë e kemë kundërshtarë edhe kënë e kemë mikë. To i kena pasë në natë ku, ota dhe kena pasë fakultet. Nizmija është e vetëmja femën që a shkollu në atë kopi, prej këti vendja, po. E vetëmja femën është që a shkollu në atë kopi. Dhe ka rritë famën në muzikë. Dhe ka vujtë shumë, po. Pra të vujtën e kalon, prapë më altë më varu në atë nërësë. Në thonë, kalon amanet që në vendin e vetë më varusë. Po, kalon amanet e kalon. Ka orë dhe në ndërkohë me vizitu shkollën anë e manifestin? Jena të buna ka artë, unë e mojë meni, një radion akon që shkuën, që tu akon një shkuën, një radion akon, po ma shumë përshem lejet mësimit, tre ora pas dite ka qene akon, e pak në lezmije pak a ukra, kri që i pushka, ku këto zarajim kështë atë njerë. Mije, falemdhejt, pas e do të më nështë në pak. Jo. Unum, po, ishte knajtësi që... Në qërë këmë kapu tje, jek. Thank you.